pse doli Bibla thot para Kur'anit. Atëherë duhet ta dish që Zoti i Gjithësisë ka dërguar tek çdo popull paralajmërues, lajmtar. Para Isait, Jezusit, ka qenë një profet tjetër. Para tij ka pas profet tjetër. Për shembull, ke pas Mojsiun, Musain alayhis salam, i cili erdhi me Tevratin. Po ashtu ke pas profet tjetër, Daudin, i cili erdhi me Zeburin. Ke pas para tyre Abrahamin, fletushkat e Ibrahimit alayhis salam. Dhe vula e profetëve që është Muhamedi alayhis salam, për të cilin ka përgëzuar vetë Jezusi, siç thot Zoti i Gjithësisë në Kur'an, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmed. Pra, siç tha Jezusi, dhe përgëzues për një profet i cili do të vijë pas meje, i cili quhet Ahmed, pra një ndër emrat e Muhamedit alayhis salam. Kështu që librat hyjnor Zoti i Gjithësisë i ka zbrit her pas here. Por librat para Kur'anit njerëzit i kanë ndryshuar. Dhe shikon, pra librat para Kur'anit ka në to kontradikta. Pra çfarë e thot në një vend, nuk e thot në një vend tjetër. Ndërsa Kur'ani është i vetmi libër hyjnor që vetë Zoti i Gjithësisë është zotuar që do ta ruaj atë. Allahu i Lartësuar thot në Kur'an, ne zbritëm Kur'anin dhe ne do ta ruajmë atë. Kështu që është i vetmi libër hyjnor që nuk ka në të kontradikta. Dhe Muhamedi alayhis salam është profeti i fundit, vula e profetëve, për cilin kanë përgëzuar profetët para tij. Dhe ai i cili e dëshiron xhenetin, do që të hyjë në xhenet, duhet të pasojë Muhamedin alayhis salam. Pra ashtu siç na tregon Muhamedi alayhis salam, duhet ta besoj dhe ta pasoj Muhamedin alayhis salam. Siç kuptohet prej disa fjalëve të Muhamedit alayhis salam, thotë nuk dëgjon, pra siç kuptohet për fjalëve të tij alayhis salam, nuk dëgjon një njeri për mua dhe më beson vetëm se hyn në xhenet. Dhe nuk dëgjon një njeri për mua dhe nuk më beson vetëm se hyn në zjarr, pra dënohet zjarr. Prandaj unë të ftoj që ta lexosh Kur'anin dhe kur ta lexosh Kur'anin, lutë Allahun e Lartësuar që të ta mundësoj ta pasosh të vërtetën.